Me konferencën rinore dhe me shpërndarjen e certifikatave për të rinjë të qytetit ton të organizuar nga KVRL-ja dhe komuna, u përmbyll aktiviteti tradicional Java e Rinis. Kryesuesi i kuvendit komunal, Kujtim Gashi, konfirmoi mbështetjen e institucioneve komunale për organizatat rinore, këshillat e studentëve, qendrën rinore, si dhe të gjithë të rinjët e komunës së Prizrenit. Na gëzon fakti që kuvendi i komunës së Prizrenit këtë vit për të dytën herë ratoj dokumentin e politikave rinore dhe planin të veprimit 2015-2017, tha Gashi. Jemi të vetëdijshëm që Komuna Prizrenit dhe të rinjtë e Komunës Prizrenit janë përpara të gjitha komunave në sektorin e rinjës, megjithatë nuk jemi dhe nuk do të kënaqemi me këtë dhe do të pretendojmë që të jemi edhe më mirë, të kemi projekte edhe më madhore, të kemi mekanizma cilat do të punojnë për të rritë, është fati mirë që Prizreni ka qendrën rinore aktive, ka këshillin e veprimit rinor më aktiv, dhe ka të gjitha organizatat rinore që janë pjesë e këshillit të veprimit. Ne do të jemi prapë këtu, zotohemi se edhe lëvizjet që do të bëjmë të ardhmen për të rifresku qoftë këshillin e veprimit, qoftë mekanizmat tjerë rinore, do ta keni mbështetjen e komunës, po gjithmonë sipas propozimeve, sipas rekomandimeve tuaja. Edhe njerën që të përshëndes gjithve, veç anërisht përfatësus të organizatës me afsit të këtë zonë dhe që i kemi atë mbrapa. Njërës të plani e veprimit, sektori e nisë do tjetë i kujdeshëm që në brenda vetës, brenda këshillet të ketë edhe organizatat të tila, të imbështes organizatat të tila, sepse edhe budgetit që është ndalë, plani që është miratu në tërsi, për të gjithë të rritë të komunës prezent, pa marë për asysh për katësin e tyre fetare, politike, etnike, apo edhe personat që kanë probleme ose kanë fëcit kërëzume, sepse allat e janë pjesë e shushës tonë. Leutrim Gërmizaj tha se shembulli më i mirë i evolimit të sektorit të rinis është edhe avancimi të rinjëve që vinë nga këto radhë në institucionet e vendit. Jemi munduar të organizojmë nisma dhe iniciativa rinore dhe kjo rini ka aprovu dokumentet të reja në perspektivin e të rinjëve në Prizren. Në vitë 2015 ka qenë një vit ku është gëshëtu finalizimi ose fundi i politikave të vjetra rinore, ose si që përmendi Zoti Gashi, dokumentin e parë politika rinore, dhe dokumentin tri të politika rinore që është miratu nga po kjo asamble dhe që i përket periudës 2015-2017. Pra, pika kryesore e sektorit rinis për vitin 2015 ka qenë aprovimi i dokumentit politika rinore që realisht tash është në fuqi dhe në bazë të cilit ne në periudhën e ardhshme do të realizojmë gjitha aktivitetet madhore si sektor i rinis. Pra, kjo mund të konsiderohet një progres jashtëzakonshëm për shkak se për dytin dokument me radhë ne kemi arritur që të jemi të parët për gjitha komunave në Republikën e Kosovës. Besoni, nëse komuna tjera merren alo me strukturim këshillit veprimit rinor, ose nuk e din çka nuk kuptojnë këshillit veprimit rinor, ose një organizatë caktuar rinore, ne ato gjëra e kemi kaluar në vitin 2010-2011, në atë botë kur edhe Zoti Gashi ishte pjesë e sektorit rinis duke u dhënë sektorin rinis në nivel komunal. E veçanta dokumenti 3, që është për periudën 2015 deri në vitin 2017, është që ne për herë parë kemi fut vullnetarizmin si komponent veçantë dhe për herë parë kemi fut tri të zona rurale si komponent veçantë. Prizreni ka 77 fshatra në aspektin administrativ dhe ne do të mundohemi që në këto zona rurale ti angazhojmë disa trinë përmes klubeve rinore. Me këto dokumente të miratuara në rrugë institucionale të rinjëve tan, ju sigurohet mbështetja institucionale për zhvillimin e aktiviteteve rinore dhe zhvillimin e aftësive të tyre përmes edukimit jo formal, si komponent e veçantë në kuadër të politikave rinore 2015-2017, si dhe mbështetje për organizatat e tjera rinore të Prizrenit, duke garantuar fuqizim dhe funksionalizim të mekanizmave rinore në qytetin e Prizrenit. Në këtë takim të rinjëve kishte edhe mysafir nga Shqipëria, të cilët rinin prizrenase e vlerësuan si më të organizuarën. Sepse në gjithë eksperiencat me trimës në vite që kam pasur, kjo me Prizrenin ka qenë ndër më të mirat. Falenderoj mikpricit sot në Prizren, falenderoj këshillin në rajonar të Kuksit, i cili në momentin sa përna u bën një ftesë e vogë në Facebook,
U gjendë të gatshëm, për që jëmë pjesë e këtij takimi. Unë jam shumë e lumtur që jam koordinatore e projektit për Buksin. Unë shpresoj që neve në vazhdimsi do vazhdojmë me projekte të tjera. Falenderoj në mënyrë shumë veçantë, pse nuk e harrova personat me aftësi të kufizuar. Vlerësim maksimal për juve. Në përfundimin e kësaj jave, me mirënjohje u nderuan edhe aktivistët më të mirë të Renisë në komunën e Prizrenit.